Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju. Të shenjës së Briciapit do bëjmë një mesazh për ju nga letrat Lenormand që janë kogja të thella. Mesazhi juaj është fëmija. Të dashur, është fëmija. Çfarë pasqyron kjo letër? Është ftesë për të parë botën me sytë e një fëmije, me kurreshtje, pa paramendime, pa paragjykime. Ajo shfaqet kur shpirti yt po kërkon të kthehet të rrënjët e thjeshtësisë, të shijoj momentin, të luaj, të besoj më shumë dritë se sa dyshim. Fëmia përfaqëson fillimin e një etape të re, të dashur Briciapër, ku nuk kërkohet perfekcion, por dëshirë për të mësuar, për të provuar, për të qenë apo i hapur ndaj përvojës. Në aspektin emocional, në dashuri, kjo letër mund të tregojë një marrëdhënie të re, ende në hapat e parë, e ndërtuar mbi ndjeshmërinë dhe pastërtinë. Mund të përfaqësojë një dashuri të qiltër, pa lojra, ose një fazë në marrëdhënie ku të dy partnerët po mësojnë të ndajnë emocione pa frikë. Po ashtu mund të nuk kuptoj edhe nevojën për të ndërtuar marrëdhënie me ndjeshmëri fëmijërore, më me pak seriozitet dhe më shumë lojë, më shumë të qeshur apo spontanitet. Në disa raste kjo letër mund të tregojë se një person po sillet me një naivitet emocional ose ka shumë pritshmëri ndaj tjetrit, si një fëmijë ndaj një figure mbrojtëse. Në aspektin profesional, kjo letër flet për një fillim të ri, një mundësi e re, një projekt që në hapat e parë, ose ndoshta një profesion i ri për ju, ku po ndihesh nxënës e jo ekspert. Është një letër që inkurajon të jesh kurioz dhe lozonjar, të mësosh pa u turpruar që nuk di gjithçka, sepse fëmia mëson duke bërë pyetje, duke eksploruar. Nëse je përballë një vendimi të rëndësishëm profesional, kjo letër thot: zgjedh me zemër, je si fëmia që nuk ka frikë të ndjek atë që i duket lojë e jo barr. Në thelb, apo si energji personale dhe shpirtërore, në thelb kjo letër është shpërfaqje e fëmijës së mbrëmshëm. Ajo gjithmonë të pyet: a ke harruar të luash apo po i merr gjërat shumë seriozisht? A je ndar nga gëzimi i thjeshtë? Është ftesë për të bërë diçka që të sjellë gëzim pa arsye, të kërcesh, të vizatosh, të luash me fëmijët, të lexosh përralla. Kjo nuk është marrëzi, është shërim shpirtëror, të dashur Briciap.